Ditën e djeshme në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, Komisioni i Rithemelimit për Partinë Demokratike zhvilloi zgjedhjet për kryetar dege në Durrës. Një proces i qetë dhe pa problematika ku shprehën vullnetin e tyre 1995 votues. Në garë ishin Ardian Muka, Igli Cara dhe Osman Stafa. Votimi nisi në orën 8 të mëngjesit dhe u përmbyll në orën 18. Gjatë numërimit, ishin të pranishëm të tre kandidatët në garë, nga kur rezultoi fitues Igli Cara me një diferencë të thellë. Cara, Muka, Cara, Muka, Cara. Tre antarë kishin votuar për ish deputetin, 603 për Ardian Mukën, 217 për Osman Stafën dhe 32 vota janë shpallur të pavlefshme. Procesin nuk u kundërshtua nga asnjë nga protagonistët në garë. Si rezultati ti, Igli Cara është drejtues i ri së listë blu të qytetit bregdetar me parimin një antar një vot. Sukses te Igli Cara!